Sa fjalim i bukur që ishte, apo jo? Ça frymëzimi që kishte këtë herë, ça GDP-ja? Po. Bukurosh, mall të madh paske për zonjën Balluku, por ta siguroj që t'i lutesh Zotit edhe disa seanca mos të vijë zonja Balluku, se po erdhi ajo, s'do gjesh vrimë ku të futesh, o lumat, se është e vjetër ajo. T'i tregon ato historitë me tezen e me Fariun, më bukur nga të gjitha ajo. A, ato doktorët i di më mirë ti se të kanë hyrë në punë aty te familja jote, s'po i hyj asaj historie. Të dashur qytetarë, sot kemi përpara një projektligj që në çdo vend normal do të ishte thjesht një lajm i mirë për qytetarët. Investim në energji, në rrjet dhe në sigurinë e furnizimit. Po prit o bukurosh ta mbaroj unë, mendoje Chat GDP-në, mendo fjalimin, çoja Chat GDP-së dhe ma jep replikën. 35 milionë euro për të forcuar sistemin elektrik në veri të vendit, pas tërmetit të vitit 2019. Por këtu tek ne, si gjithmonë, edhe lajmi i mirë duhet të kalojë përmes filtrit të këtij krahu këtej zhurmues, këtij krahu që nuk njeh më asnjë lloj kufiri, por të vetmin qëllim që ka është të vijë këtu edhe të jetë kundër çdo gjëje. Dhe nuk arrijmë dot ta kuptojmë, sepse nëse nuk ka investime, ju filloni dhe ulërisni. Nëse ka investim, thoni pse tani, tani ju kujtuat? Nëse ndërtohet një nënstacion, kundërshtoni pse ndërtohet. Nëse nuk ndërtohet, thoni pse nuk ndërtohet. Ju keni qenë dhe keni pasur çdo mundësi të bëni, por nuk bëtë asgjë, të nderuar. Pra në çdo rast keni të njëjtin refren, në çdo rast e njëjta politikë e vjetër, zhurma. Dhe ironia më e madhe, e dini se kush është? Po flasim për ato zona që për vite me radhë keni arritur të mbijetoni nga pak. Po flasim për Shkodrën, për Lezhën, për Fushë-Krujën, Shëngjinin, po flasim për qytetarët tanë, po flasim edhe për ata pak demokratët tuaj tani që ju kanë mbetur në këto zona. Po flasim për njerëzit që nuk duan politikë me energjinë, por energji në shtëpitë e tyre. Po flasim për familje që kërkojnë një gjë shumë të thjeshtë, dritë pa ndërprerje. Por për ju edhe energjia elektrike kthehet në debat politik. Për ju edhe transformatori bëhet debat, edhe nënstacioni bëhet konflikt, edhe investimi bëhet problem. Ju nuk jeni në anën e zgjidhjes, ju nuk jeni në anën e qytetarëve, jeni në anën e bllokimit të çdo gjëje që ecën përpara. Jeni në anën e zhurmës, por zhurma juaj nuk i ndalon dot projektet për Shqipërinë europiane. Ju mund të jeni të shkëlqyer në ato zhurmë që bëni, por zhurma nuk ndalon dot Shqipërinë në rrugën e saj. As zhurma, as tymi, as ajo revolta, as ato goditje që ju bën ti atyre punonjësve të policisë së shtetit, i ka mbijetuar Shqipëria këtyre, i ka mbijetuar edhe atij Gërdecit tuaj, me kohë të tëra me radhë dhe për këtë mbijetesë Shqipëria e ka treguar në 11 maj. Prandaj, ky është një projekt i rëndësishëm për atë zonë. Ajo zonë ka nevojë për përmirësime dhe ju përpiqeni me çdo kusht t'i bllokoni, por nuk e arrini dot, të nderuar, sepse sa më shumë përpiqeni t'i ndaloni, aq më shumë Shqipëria ecën përpara. Dhe qytetarët tanë këtë e kuptojnë shumë mirë. Ata nuk kanë nevojë për debatet tuaja, ata kanë nevojë për një gjë shumë të thjeshtë, energji të qëndrueshme, shërbim të mirë dhe shtet që funksionon. Qytetarët e dallojnë shumë mirë kush ndërton rrjet elektrik dhe kush ndërton rrjet zhurme, i cili nuk mbaron kurrë në këtë sallë dhe nuk ka për të mbaruar ndonjëherë sa të jetë Sali Berisha edhe këta bukuroshët. Me ose pa këta bukuroshë, Shqipëria do të vazhdojë përpara. Tani i nderuar bukurosh, eja këtu dhe bëje replikën tënde që ta ka sjellë Chat GDP-ja.